Do të gashja e dëmtonë këtë dialog me disë Kosovës dhe Serbisë, gjithë shka që citoj pak mësi për Zoti Imeri, sa i takon stabilitetit në verit Kosovës? Zoti Imeri ka plëtsisht të drejt, por duhet themi edhe diska tjetër për qenë të kuptushëm për ata që na shofin. Ishin fatkesisht negociata që filluan me Serbi në vitin 2011 dhe një vit më herët, vitin 2010, e kishmi vendimin e gjykatës ndërkombëtare të drejtësisë, e cila i dha legitimitet të plot shpalljes së pavarësisë Kosovës. Dhe nuk di për çfarë arsye persona që ishin udhëhec politik të Kosovës dhe shtetëror të asaj kohe fillun të negociojnë apo të bisedojnë në Bruksel me Serbinë për çështjet të brendshme të Kosovës, derisa ardhen në atë pikë për të biseduar për çështjet të territorit të Kosovës, dhe kishim më herët edhe vetë zotin Hashim Thaçi në cilësi të presidentit, i cili hapas deklaronte në media që katër komunat veriore të Kosovës janë komuna që janë bashkan gjitur kinë se teritorit Kosovës nga koha e Rankovicit, i cili ka qenë një ministri punve të brendshme në kohën e ish Jugoslavis, i cili ka maltretuar për të themi periudhë tepër të gjatë, shqiptar për t'i detyruar që të shpërngulen në Turqi dhe në vendet të tjera, për më të shumti në Turqi, po të flasë për një periudhë kohore para 30-40 viteve, dhe që ishte ideja që të zbrazet Kosova nga shqiptar për t'u popullzuar me sërbë. Ne sigurisht që ajo që po bën Albin Kurti është diçka që i është lënë një patate e nxehtë, tepër e nxehtë, themi kështu, e zjarrt në dorë nga qeveritë e kaluara, të cilat gjithçka pranonin që kishte të bëjë me dëmtimin e sovranitetit të Republikës Kosovës, të shtetit Kosovës, dhe ata thonin se Bashkia Ndërkombëtare po na thot kështu, kështu që ne nënshkruanim çfarë do lloj dokumenti që Serbia e kërkonte. Dhe kjo është krejtësisht jo normale, saqë erdhëm në pika të tilla të lejimit të kontrabandave të tila, të grupeve të organizuara kriminale, që ishin miliarda euro në pytje, dhe që asnjëherë këto kontrabanda, kaq të mëdha që kanë zgjatur deri në ardhjën pushtet të lëvizjes vetëvendosje me Albin Kurtin si kryeministër, ishin miliarda të shpërlara, themi, apo të krijuara, apo të fitimet të tyre, dhe asnjëherë nuk bëhej pa involvimin e shqiptarëve, ndërsa ka indicje që dhe një pjesë e politikanëve të mëhershëm që ishin pushtet kanë bërë pazare të tilla edhe me grupe kriminale serbe, edhe me këta kriminal tanë që quhen shqiptarë.